Në optikën tonë, Serbët në Kosovë dhe Shqiptarët në Serbi, janë një arsye më shumë për paqe. Dhe respektivisht veriu i Kosovës dhe Lugina e Përshevës duhet kthehen, njësoj si dhe zonat e tjera të banuara në shumicë nga pakicat në rajon, në ura drejt një të ardhme ku shtetet tona të rrisin bashkarisht cilësinë e jetës njerëzve dhe mirëqenien e këtij rajoni. Pikësynimi ynë final duhet mbetet ankorimi i vendeve të Ballkanit Perëndimor në NATO dhe në Bashkimin Evropian, dhe politika jonë e jashtme nuk do të luhatet asnjë ditë drejt këtij pikësynimi. Ne e refuzojmë sot dhe pas 23 qershorit do t'u lëmë arkivave retorikën e vjetër nacionaliste që ka përfshirë edhe qeverinë e Shqipërisë, që tenton të mbuloj dështimet e brëndshme, si dhe të qaj rrethin e një izolimi faktik për shkak dështimeve, duke u shfaqur si kërcënim për stabilitetin demokratik në rajon. Të shohë Shqipërinë dhe Kosovën sot në rajonin ku ne jetojmë në shekullin 21, me sytë të ardhmes, do të thotë të shohësh për spari se në esencë bashkimi ka ndodhur. Çfarë do të thotë të bashkohemi me Europën e Bashkuar? Çfarë do të thotë të bashkohemi në Europën e Bashkuar? Çfarë do thotë që bashkimin ton kombëtar ta realizojmë si projekt brenda Europës së Bashkuar? Do të thotë që sot të kemi sytë për të parë se në esencë, bashkimi si një fuqi që na jep mundësit t'i shohim ndryshe të gjitha fushat e jetës sonë përbashkët, ka ndodhur. Ne besojmë tek Shqipëria Europiane si model frymëzimi në rajon. Ky besim diktohet nga përgjegjësia jonë geostrategjike edhe si një vend antar i NATO-s, nga pesha dhe hapësira që ka fituar faktori shqiptar pas shpalljes porosisë Kosovës dhe perspektiva integrimit euroatlantik, e cila orienton doktrinën e sigurimit kombëtar në rajon. Për ne, progresistët, Shqipëria Europiane është projekti i vetëm i angazhimit konstruktiv në rajon, bazuar mbi devizën e barazisë së shteteve në sistemin ndërkombëtar të rajonit. Ne do të forcojmë praninë e Shqipërisë në nismat rajonale, që kanë në fokus aspektet politike, ekonomike dhe sociale, strukturat e sigurisë dhe luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, shtimit komunikimit, zhvillimin ekonomik, infrastrukturën, tregtinë e lirë, duke vlerësuar realitetet e reja geopolitike dhe geoekonomike. Fokusi i diplomacisë sonë të organizatave rajonale do të zhvendoset drejt atyre që kanë interes më të drejtë për drejtë për Shqipërinë, si përsa i përket pjesëmarrjes aktive, ashtu dhe rritjes përfaqësimit në nivele të ndryshme, qoftë politike, diplomatike dhe teknike. Ne vlerësojmë të domosdoshëm realizimin e një strategjie të re për një bashkëpunim sa më të frytshëm rajonal, që do të mundësonte përfitime nga projektet e përbashkëta në fushën e transportit, të energjisë dhe infrastrukturës së mbështetur nga instrumentat financiar të Bashkimit Evropian. Nëse Bashkimi Evropian i ka sytë nga ne, nga rajoni, në vimësi për arsye që lidhen me konfliktet e shkuarës, ne bashkarisht duhet t'ja drejtojmë sytë Bashkimit Evropian në vimësi për projekte që lidhen me zhvillimin drejt ardhmes. Bashkëpunimi rajonal i pambështetur me projekte strategjike për rimëkëmbjen ekonomike të gjitha vendeve tona dhe lidhjen e rajonit ton me Europën si një zonë ekonomike e zhvilluar do të ishte jo efektiv. Shkëmbimi, kontaktet dhe infrastruktura lidhse ndërmjet vendeve të rajonit janë në një nivel të papranueshëm për një rajon që synon t'i ankorohet në finale
Europës. Duke vlerësuar peshën geostrategjike që buron nga ndarësimi NATO, ne zotohemi të japim një shtysë të re bashkëpunit rajonal përmes gërzhetimit të objektivave të Europës Jugulindore 2020 me projektet e agendës Europa 2020, sepse një bashkëpunim i frytshëm rajonal ka ndikim të drejtë për drejtë në përmbushjen e kritereve ekonomike që secili nga vendet tona ka për detyrë të realizojë në funksion të antarësimit në Bashkimin Evropian. Me ne socialistët në qeverisje pas 23 qershorit në Shqipëri, ekonomia do të jetë forca shtytëse e intensifikimit kontakteve njerëzore dhe bashkëpunit rajonal, duke u përqendruar në përcaktimin e sektorëve ekonomik me avantazhet krahasuar si bujqësia, industria drurit, tekstileve apo metaleve, që mund të përfitojnë nga politika dhe nga instrumentet financiare të Bashkimit Evropian. Pas antarësimit pritshëm të Kroacisë në Bashkimin Evropian, kufiri i BE-s me Ballkanin Perëndimor zhvendoset në drejtim të Bosnjës së Hercegovinës. Ndërkohë që Shqipëria mbetet i vetmi vend antar i NATO-s nga të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor që aspirojnë antarësimin Bashkimin Evropian. Politika jonë e jashtme në rajon do të jetë aktive në bashkëpunimin dy palësh dhe shumë palësh, në funksion të integrimit plot euro-atlantik të rajonit, duke konsideruar këtë proces me rëndësi etike dhe kombëtare. Forcimi i stabilitetit demokratik të rajonit është një investim edhe për vetë NATO-n dhe Bashkimin Evropian. Identiteti i politikës sonë të jashtme do të forcohet përmes realizimit një ekuilibri dinamik ndërmjet avancimit çështjes kombëtare dhe politikës fqinjësisë mirë në kushtet e reja të shekullit të 21. Kjo nënkupton cilësinë e komunikimit lirë të shqiptarëve në Ballkan, duke respektuar të drejtat e shqiptarëve autokton, tërësinë territoriale dhe funksionimin e plot të shteteve ku ata jetojnë. Me ne në qeverisje, Kosova do të marrë një status të ri. Statusin e partnerit dhe aleatit strategjik kryesor në politikën e jashtme rajonale të Shqipërisë. Shqipëria ka një traktat të miqësisë, bashkëpunimit, fqinjësisë mirë dhe sigurisë me Rumaninë, me Bullgarinë, me Turqinë dhe me Greqinë, por jo me Kosovën. Ne do të punojmë qysh në ditën e parë të qeverisjes sonë, bashkë me autoritetet përfaqësuese të Kosovës, për të nënshkruar një orë më parë traktatin e miqësisë, bashkëpunimit, fqinjësisë mirë dhe sigurisë. Sepse ne e çmojmë këtë traktat si të nevojshëm në rrafshin diplomatik, të detyrueshëm në rrafshin kombëtar dhe të domosdoshëm në rrafshin strategjik për shqiptarët në rajon. Përmes këtij traktati, ne do të vëmë në jetë praktikën e organizimit të mbledhjeve të përbashkëta të qeverive, ku do të orientojmë dhe mbikëqyrim strategjitë e bashkëpunimit të thelluara në planin politik, ekonomik dhe social. Dhe mbledhja e përbashkët e dy qeverive si një trup e vetme, dy herë në vit, do të bëj që shqiptarët, kthehet edhe andej kufirit, të kenë përmes përfaqësuesve të tyre të zgjedhur një trup e cila do të mendoj, do të diskutoj dhe do të vendos në rrafshin strategjik për sigurinë energjetike të hapësirës shqiptare në këto dy shtete, për sistemin e unifikuar arsimor në hapësirën që ndahet nga një kufi i cili sot nuk përbën asnjë pengesë për ta konceptuar të ardhmen si një
hapësirë të përbashkët dhe rrugën drejt ardhmes si një rrugë zhvillimi të përbashkët. Për bujqësinë ku shfrytëzimi i potencialeve që ka hapësira shqiptare e administruar nga dy shtete, nëpërmjet koordinimit mes dy shteteve do të sillte rajonalizim racional të prodhimit, zgjerim të rrugëve të prodhimit dhe rritje të të ardhurave nga prodhimi këtej dhe andej kufirit. Asgjë nuk na pengon. Prandaj i rikthehem asaj që thash. Bashkimi ka ndodhur në esencë. Pavarësisht se kemi dy qeveri në dy shtete, që ne të bëjmë bashkimin doganor me Kosovën dhe të japim fund atyre konflikteve sa absurde, aq edhe qesharake, për patate e për çimento e për miell, që në fakt na tregojnë se një gjë e madhe mungon. Mungon këndvështrimi ynë ndaj të ardhmes me një vizion që nuk është i ndërtuar me mjetet e të shkuarës, duke bashkuar doganat, ne do të rrisim në mënyrë eksponenciale hapësirën e lirisë për biznesin qoftë këtej, qoftë dhe ande kufirit. Nuk duhet ketë konkurencë të garantuar apo të pa garantuar mes biznesit shqiptar në Shqipëri dhe biznesit shqiptar në Kosovë, po duhet ketë një konkurencë të biznesit në të gjithë hapësirën, pavarësisht se të zotët e këtij biznesi apo atij biznesi janë shqiptar të Kosovës apo janë shqiptar të Shqipërisë. Dhe kufiri ku do të kalojnë mallrat dhe prodhimet do të jetë po aq i papërfillshëm nga këtej andej sa që është nga Durrësin Vlorë. Pra nuk do të jetë. Dhe për këtë nuk na pengon askush përveç vetvetes dhe kaplimit ton nga vizioni i vjetër i bashkimit dhe instrumentat e vjetër që shekulli i ri i ka lënë pas. Dhe sa më shumë ne të përpëlitemi në retorikat e një nacionalizmi që i përket të shkuarës dhe në përplasjet mes forcash politike që përpiqen të evidentohen përmes superlativave nacionaliste në sytë e një populli që ka nevojë për mirëqenie këtej dhe andej kufirit, aq më shumë ne do të humbasim kohë dhe do të humbasim mundësi në rrugën e re që e kemi përpara dhe thjesht duhet ta shohim. Në vitet 30, Shqipëria e Mehmet Zogut, cilin kryeministri ynë e admiron, po me sa duket e admiron vetëm se vriste opozitar dhe surgjynoste mendjet dritura, kishte një ofertë të njësuar turistike për trojet shqiptare në Shqipërinë atëshme dhe në Kosovën e këtushme. Dhe të huaj që vizitonin Shqipërinë merrin në dorë botime turistike që i ftonin të shkonin nga Brezovica deri poshtë në Butrint. Sot ne nuk e kemi një gjë të tillë. Dhe kjo do të thotë se përsëri sot prej kaq vitesh lirie ne jemi treguar të paaftë, shikojmë se rruga është aty dhe është përpara. Dhe i bijem me grushta një muri që është një mur mental që nuk ekziston. Dhe është një mur që na mban të ndarë jo nga njëri tjetri, po e po, në rrugët e zhvillimit ekonomik, por na mban të ndarë nga bota ku duam të integrohemi.